Sa i përket, ju thatë se do të hartoni, do të nisni të hartoni një draft për asociacionin. Shumë kush mendon që gjithë kjo situatë në Kosovë ka ardhur, sepse Zoti Kurti nuk do të krijohet asociacionin, nuk do të mbaj këtë kosto, sepse ai mund të konsideroj si një kosto elektorale. Ju keni frikën e një kosto elektorale, duke, sepse edhe marveshin e nëshkruar më përpare, ja u faturon ju gjatë gjithë kohës, pra LDK-s, PDK-s, të cilët kanë qenë në pushtet. Ju i trëmbeni një kosto elektorale në këtë situatë, kur merrni dhe iniciativën edhe për të hartuar këtë draft statut? Me donë drejten, asociacioni, është bërë fjallën në dytë Kosovë. A që në dytë, sa vërtet njerëzit nuk dojnë me përdojnë, nuk ka popularitet. Por për edikante përgjethshëm, sukseshëm i bojnë, dhe të përgjethshëm njëtë në kohë i bojnë vendimet e pështira. Dhe kërë ministrat e kanë për rol për të tyrë me sinë vendimet e pështira, edhe mund do dhe jo populore. Por aja që Zoti Kurti e ka pranu në publikisht, e ka thonë, ai e ka pranu që asociacioni komuna me shumicërve do të zbatohet në vizionin e ti, i cili ka 4 shtylla. Shtylla parë është marveshja vitit 2013, shtylla dytë është marveshja parimet e marveshja vitit 2015, letra zonjës Frederika Mogherini ishë negociatore e BE-s në atë ko, dhe gjukata kushtetuse Republikës Kosovës. Atëherë, këto 4 shtylla i ka dhonë drejtë LDK-s që ka arriti marveshjet mira, sepse është pjesë e punës së LDK-s. Por Zoti Kurti po kërkon nga ndërmjetësit ndërkombëtar, Zoti Borrell tash, që këto 4 shtylla me qenë garancioni, siguria e punës së dokumentit. Në një proces negociator, në ka asë kërkesa garancioni në temi, ose kushte për negociata. Ju shkoni me pozicion negociata atje, dhe luftoni për një pozicion. Më të shope, ose mos tolero, mos negocion në damë të këtyre 4 shtyllave, sepse mande e ka më shtetë në gjithë neve. Por shqecimi i krejtë partnerve në këndarë që Zoti Kurti nuk po drafton dokument, nuk pe zbërthen vizionin e ti në draft dokument, i cili do të arri, do të rëndë të sërbi në ullë në bisedime. Do të rëndë të Zotin Vucic me ullë me bisedu. Mos arroni se draft dokumenti që u përpilu nga ekipi për bashkët, e që u dheqe nga një sërbe, deputetin kuvendin e Sërbisë e zhjëllën më vonë, u largua nga tavullina. Mjaftoj 40 minuta prezentim, dhe partnerën ndërkombëtar thanë nuk e vlen me diskutu një dokument cili nuk ka racionalitet, nuk ka asgjot të përmbajtën e saj pos një organizimi cili nuk do duhej me u diskutu. Kë ka qenë favori më i madhë që Zoti Kurti ka mund të nxjerrë nga partnerët ndërkombëtar. Tani, duhet një dokument, sa do që është përmbajtja asaj, që pa do që është ajo. Sepse ajo do tjetë një OJC. E kuptaj. E organizume në formë alternative. Si pas konventës evropiane për qeverisit lokale, bashkëpunimin ndërkomunal dhe bashkëpunimin kuadrë të provojave evropiane, nuk do duhej me qenë probleme dhe pengesë në Republikën e Kosovës. Por, kujdesi maksimal dhëtë me qenë rëshitja eventuale dhe të krimit pushtetit të tret që është sunimi Sërbis. Dhe për Sërbin kjo marveshje po dele pa mjaftushme. Ata kërkojt një ndarjet në mbranshme Kosovë, po Sërbet në pjesën veriore organizojnë jetën e tyre në pavarësi nga Prishtina. Pavarësi të plohet nga Prishtina dhe në një dirigjin të plohet nga Beogradi. Kjo është e papranueshme dhe kjo duhet të refuzohet. Por nuk ka refuzim a priori, duhet të refuzim përmes negociatave. A besoni se do të apranoj Zoti Kurti një draft asociacion të hartuar për jush? Apo kërkon dikët i lërë përgjegjësinë? Asë gjë që opozita i ka ofru, LDK-a i ka ofru platformën tonë negociatore dhe memorien dhe dijen institucionale që ne kemi edhe provojen në këto bisedime dhe kemë thonë zgjë dhe mersin tavullin suedeze, por aji edhe më tutje nuk e ka pranu asë një iniciativ të LDK-s, të opozitën të Kosovë, të kryeministrave të BE-s, kryeministrit shqiptarë, të ndërmjetësit ndërkombëtar, të Zotit Eskovar,
dhe po vazhdon mes për prodhu dokumentin e tia si kërkes. Edhe me tutje, unë ja jam i bindë. Zoti Kurti të t'i bon dyja pa mbrapa shpejt, por pasoja dhe t'na lenë mbrapa.